Ishte 29 tetori i vitit 1969, kur një pako e vogël të dhënash transmetohi nga Universiteti UCLA i Los Angelesit në Institutin e Kërkimeve Stanford. Informacionet gjuhëtonin me një shpejtësi 50 kilobajt për sekond, rreth 2700 herë më nga dalë në krasim e sot, në rjetin e transmitimit ARPANET projektuar nga Departamenti Amerikanin Mbrojtjes, përfaqësojnë hapin e parë të procesit që çoi në krijimin e internetit modern. Agjencia për projektet e kërkimit avancuar të Departamentit të Mbrojtjes kishte një sistem komunikimi që bashkonte vetëm 4 terminale dhe konsiderohet paraardhësja e sistemit të internetit. Transmetimi i parë duhet të mbante fjalën login, por sistemi pësoi një krash dhe në destinacion bëritën vetëm dy shkronjat e para. Kërkuesi vizionar i CERN-it Tim Berners-Lee ëndërronte të mund të organizonte të gjitha informacionet që qarkullonin në laboratorin në Gjenevë në një rjet. Ideja ishte revolucionare. Ai filloi punën në 1989, por vetëm në 91-shin mundi të prezantonte para botës World Wide Web, bazuar në një gjuhë të re programimi HTML, që përmes adresave të sakta URL lejonte magazinimin e informacioneve në brendësinë të një arkivi gjigant virtual. U desh të pritej deri në 93-shin që CERN-i vendoste ta bënte të disponueshëm protokollin e World Wide Webit, FALAS. Në 2013, me rastin e përvjetorit të 20 të këtij eventi, qendra hapi dhe sajtin e parë online të saj të projektuar ndonjëherë që përmban informacione bazë mbi funksionimin e rjetit dhe mbi protokollin për hipertekstin HTTP. Sot në rjet mund të numërohen rreth 1.7 miliard sajt webi, informacion në rjet social, tregti elektronike. Në vetëm 50 vite nga lindja e tij, edhe pse në formë të ndryshme, interneti ka rezultuar një instrument revolucionar, pa të cilën sot nuk mund të bëjmë dot.